Mirëmbrëma nderuar televizionistë që flas nga studio emisionit Opinion si çdo tëmë martë mërkurë në orën 22 dhe tentën në orën 21. Një vendim i ekstradimit të Naser Seitaj. Naser Seitaj është kthyer në një nga pikat më të forta të përballjes midis opozitës dhe majorancës. Është kthyer sepse opozita e ka lidhur ekstradimin e tij si një mundësi ose si një akt për të lehtësuar dosjen Tahiraj dhe për të favorizuar në këtë drejtim ose për të prishur këtë drejtim hetimet që lidhen me të. Ndërkohë që majoranca ka deklaruar që ekstradimi i tij është bërë sipas ligjit dhe sipas një vendimi të gjykatës, e cila ka marrë një vendim në mes të dhjetorit për transferimin e Naser Seitaj. Por çfarë është Naser Seitaj? Është një prej pjesëtarëve i kërkuar nga prokuroria italiane dhe i përfshirë në hetimet italiane për bandën e Abilajve, konsiderohet se të paktën media dhe kanë konsideruar si financierin e bandës, ai kërkoi nga autoritetet italiane pas një hetimi 4 vjeçar. Është arrestuar në Babic në 18 tetor të vitit në një aksion i cili ka ndodhur ndërkohë që ne kemi qenë live në televizor, madje e kemi anoncuar këtë operacion. Është arrestuar në atë kohë, gjykata ka vendosur masën e arrestit me afat për të nisur gjithmonë mbi akuzën e prokurorisë krimeve të rënda, si dhe me kërkesën e prokurorisë italiane, pra të palës italiane. Por ekstradimi në Naser Seitaj, si pas një piese, është krejtësisht i paligjshëm, sepse ai dëmton hetimet kur prokuroria e krimeve të rënda kishte hapur një hetim për të, pra ishe piese hetime, ndërkohë që ka një kategori tjetër ose një pjesë tjetër të cilët pretendojnë që ekstradimi i tij është bërë konform ligjeve në fuqi. Po kush ka përgjegjësi për ekstradimin e Naser Seitaj dhe a ishte i lishëm? Në fakt ne këtë pyetje kemi shtruar, a ishte apo jo i lishëm ekstradimi i tij? Është një prej debateve më të nxehta të 4 ditëve të fundit, ka kulmuar sot, opozita ka kërkuar nesër edhe një interpelancë me ministren e drejtësisë dhe këtë çështje. Ne do ta diskutojmë në pjesën e parë të emisionit për rreth 45 deri në 55 minuta me dy të ftuar. Është ministre e drejtësisë Tilda Gjonaj, mirëmbrëma me sekretarin e Gjonaj. Si dhe ish ministri i drejtësisë, deputeti i Partisë Demokratike Enkeleda Libeaj, mirëmbrëma me sekretarin e Gjonaj. Në pjesën e parë do të merremi me çështjen se i dha pra ekstradimin e tij, duhet tentuar të kuptojmë. Ishte i lishëm apo nuk ishte i lishëm ekstradimin e Naser Seitaj, ndërkohë që në pjesën e dytë do të fokusohemi tek një vrasje që ka tronditur Tiranën në ditët e fundit, është një vrasje e cila përtej një atentati ose një ngjarje kriminale hap një sipar të vjetër të vrasjeve, të një seri e vrasjesh në Tiranë që ka nisur që në vitin 1992, në prill vitit 1992 me eliminimin e Gazmuçës dhe që ka vijuar në pas për vite e vite me radhë duke sjell pra një numër të madh viktimash në Tiranë. Çfarë ishte kjo vrasje? Cilat ishin autorët e vrasjes dhe cilat ishin sapet e vjetra të saj? Do ta kemi më një herë në pjesën e dytë me dy gazetarë, me Artan Hoxhën, Armand Bajramaj, të cilët do të diskutojmë për vrasjen, ndërkohë që në pjesën e tretë do të kemi material për mbledhës i cili lidhet me një simpozium shumë interesant që është mbajtur në Itali për figurën e Skënderbeut me rastin e 500 vjetorit të tij. Por i kthehemi tani tek ekstradimi i Naser Seitaj, thash jemi 45 deri në 55 minuta ball për ball ministri i drejtësisë me ish ministrin e drejtësisë. Ishte apo jo i lishëm ekstradimin e Naser Seitaj? Zonja Gjona, ju keni firmosur ekstradimin në bazë të ligjit. Mbi çfarë kriteri jeni nisur? Dhe a e dini që prokuroria e krimeve të rënda e kishte nën hetim për grup të strukturuar kriminal? Dua t'ju sqaroj një herë mirë, meqense ka pasur shumë diskutime këto ditë. Ngri pak zërin studio, po? Për sa i përket pjesës së ekstradimit të Naser Seitajit, dua t'i bëj të ditur publikut, po edhe juve, që Ministria e Drejtësisë ka vepruar konform gjithë rregullave procedurale, parashikimeve ligjore të brendshme, legislacionit të brendshëm, njëkohësisht dhe të gjithë akteve ndërkombëtare të cilat Shqipëria i ka ratifikuar. A ishte në hetim në Shqipëri nga prokuroria krimeve të rënda për grup strukturuar si pjesëmarrës në grup strukturuar kriminal Naser Seitaj? Zoti Fevziu, po ju përgjigjem pyetjes parë, e cila s'ka përfunduar ende. Ashtu siç u thash, aktet ndërkombëtare janë dhe konventat dhe marrëveshjet që ne kemi nënshkruar me shtetet e huaj dhe konkretisht me Italinë. Dhe pikërisht është në fuqi një marrëveshje e vitit 2011 që ka të bëjë me ekstradimin e shtetasve shqiptar dhe shtetasve të huaj italianë në rastin konkret. Ministria e Drejtësisë është vënë në lëvizje dhe është investuar nga Interpol Tirana lidhur me një kërkesë ku përcaktonte që Naser Seitaj ishte një person në kërkim ndërkombëtar nga prokuroria e Katanias. Dhe më njëherë Ministria e Drejtësisë në të gjitha rastet e ekstradimit kur merr kërkesa të tilla nga Interpoli Tiranë, i cili njofton jo vetëm Ministrin e Drejtësisë, por dhe prokurorinë e përgjithshme, për kthen aktet,
dhe ja përcjell me njëherë prokurorisë përgjithshme për të kryer veprimet përkatëse lidhur me çështjen e ekstradimit. Në dokumentin që ka ardhur nga Interpol Tirana në Ministrinë e Drejtësisë, është vetëm dokumenti që kërkon dhe përcakton shpallin në kërkim ndërkombëtar të këtij personi. Pra vetëm kërkimi nga italianët, vetëm dokumenti që kërkon përpalën italiane. Pra vetëm ndalimi për efektin e kërkimit ndërkombëtar dhe jo për efekt ndalimi të ndonjë mase tjetër në Shqipëri. Por në Babic, kur ishte arrestuar, ajo arrestuar për llogaritë krimeve të rënda, për prokurisë krimeve të rënda, në atë kohë lidhur me bandën Abileve, në kërkimin e Florenda Abilejve dhe të tjerëve, nuk kishit ju ndjeni përmes një shkrese për të çështje? Absolutisht, unë ju bëra me dije që në fillim. Ne jemi investuar vetëm nëpërmjet kësaj shkrese që ka ardhur nga Interpol Tirana, ku deklarohej që personi ishte ndaluar për efekt ekstradimi pasi ishte shpallur në kërkim ndërkombëtar dhe kërkohej nga prokuroria Katanias. Është shumë e thjeshtë. Është një procedurë normale që Ministria e Drejtësisë ndjek në të gjitha rastet e ekstradimit, është një procedurë e trashëguar, është një procedurë që nuk ka ndryshuar asnjëherë, edhe që nga koha e ministrit Ali Bera. Ministri ishte pyetur nga prokuroria e krimeve të rënda në zërsi dhe këto kohë që ka qenë para burgim? Unë nuk mund të di se çfarë prokuroria e krimeve të rënda ka bërë dhe çfarë si e ka pyetur apo nëse nuk e ka pyetur. Unë di që Nazer Saiti, në bazë të dokumentacionit që kam, aktet procedurale që i përkasin dosjes dhe që drejtoria përkatëse marrëdhënieve jurisdiksionale me jashtë në Ministrinë e Drejtësisë ka disponuar gjatë kësaj periudhe, janë vetëm për efekte ekstradimit të Nazer Saitit. Ka pasur njoftime në shtyp që Nazer Saiti ka vendosur të bashkëpunojë me drejtësinë shqiptare dhe të bëjë i penduar, nëse mund të përdor këtë fjalë, dhe pikrisht këtë moment është ekstraduar. Unë nuk di se çfarë thuhet në media, sepse media mund të nxjerrë lajme nga më të ndryshmet, ashtu siç ka nxjerrë këto ditë duke spekuluar mbase jo direkt nga media, por të shfaqura nga media, të cilat nuk duhen marrë me seriozitet, duhen marrë me rezerva, ashtu siç janë shfaqur lajme edhe për mua gjatë këtyre ditëve, ashtu mund të shfaqen lajme për persona të caktuar. Është vërtetë apo jo? Për mua Nazer Saiti është një person si gjithë të tjerët që ka filluar kërkesën, ka filluar procedurën e ekstradimit nëpërmjet një kërkese nga Interpol Tirana. Pjesa tjetër është një gjë nëse unë nuk arrij të njoftohem me akt nga prokuroria e përgjithshme me të cilën bashkëpunoj, unë nuk kam nga të di asnjë lloj informacioni për sa i përket këtij personi. Pra ju e quani të ligjshme në bazë të dokumentave që keni. Zoti Ali Bey, a jeni dakord me këtë që thotë ministra dhe kush mbante përgjegjësi për njoftimin që Nazer Saitaj ishte i përfshirë dhe kërkoi ishte përfshirë nga prokuroria si një person që ishte pjesëmarrës në një grup strukturuar kriminal që lidhet me hetimin ndaj Habilajve dhe Tahirit? Ky është procedurë verbali i kapjes Nazer Saitaj në datë 19/8, ora 4:30. Është kapur nga policia e shtetit, e cila është urdhëruar nga prokuroria e krimeve të rënda. Po. Babic gjendur në tunele 4 tonelata drogë. Në 19, prokuroria e krimeve të rënda shqiptare ka filluar një procedim penal. Dhe ky është fakti i parë. Një ditë më pas. Jo, atë ditë. Atë ditë. Atë ditë. 4:30, që në mëngjes kishin filluar procedimin penal, ka regjistruar emrin e Nazer Saitajt në regjistrin penal. Ky është fakti i parë. E besoj këtu nuk ka askush asnjë lloj dileme, ja ku është dokumenti. Po. Pyetja që bëni ju është, a është e ligjshme apo jo? Ka vetëm një rregull në ligjin bazë, që është kodi i procedurës penale shqiptare, i cili i jep zgjidhje një situatë, një hipoteze të tillë. Në qoftë se jeni një situatë ku ti ke një procedim penal, një çështje nga prokuroria shqiptare, nga njëra dorë, nga dora e majtë, dhe nga dora e djathtë, ke një kërkesë për ekstradim nga shteti huaj italian, pra për ta marrë këtu e për ta çuar atje. Çfarë do bësh? Kjo është dilema. Kaq e thjeshtë është. Dhe kjo dilemë i shtrohet për zgjidhje një nga pozicioneve më të larta qeverisë, ministrit të drejtësisë. Këtë dileme ka zgjidhur ligji. E ka zgjidhur ministri i drejtësisë. Sepse ligji. Ministri sapo u shpreh që prokuroria e përgjithshme në shkresën që është kërkuar nuk i ka çuar asnjë dokumentacion sepse ligji për përfshirjen e tij në hetim, po. Përcakton si autoritetin e vetëm fundor, i cili duhet të jap zgjidhje kësaj dileme, është ministri i drejtësisë. E thot kodi procedurës penale. Dhe kodi procedurës penale ja ka hequr edhe këtë dilemë ministrit të drejtësisë. Dhe i ka dhënë këtë zgjidhje. Në qoftë se ke një procedim penal të drejtësisë shqiptare dhe një kërkesë nga drejtësia e huaj, ti këtë do zgjedhësh? Kodi, ligji të thotë, nuk e ekstradon.
do ta lësh këtu. Po, por nëse kjo letër do ishte, se ministri apo thotë që nuk ishte kjo letër. Peshkun e madh do ta lësh, peshkun e madh do ta lësh te drejtësia shqiptare. Tek fundit për këtë kemi luftuar me reformën drejtësi. Madje edhe ky rregull që sa më po thash, e di kur është shtuar. Tani me reformën në drejtësi. Vitin e kaluar. Pretendimi që mund të ngrihet pastaj është unë nuk e dija. Sapo e dëgjova ministri i drejtësisë, nuk e dija sepse nuk më ka dhënë në dieni prokuroria përgjithshme. Jo, është pyetur prokuroria, tha ministra, dhe ka vetëm një shkresë që flet për ekstradimin. Po, pra, sapo dëgjova, tha, nga prokuroria e përgjithshme nuk më është njoftuar. Pyetja tjetër që çdo kush mund ta bëj, ore ky Nezar Seitaj që u arrestua në datë 19. Ku shkoi ky? Në burg. Kush i administron burgjet? E di ti, ministri i drejtësisë. Po pra, që do thot ministri i drejtësisë e di ku është i depozituar, i magazinuar. Po, po, a e di ministria se për çfarë çështje po hetohet? Sigurisht. Sepse burgjet kur marrin në magazinim një person kanë dhe dokumentin. Po them edhe tjetrën. Pasi ka ardhur kërkesa për ekstradim, ky njeriu ishte në burgjen që administrohej nga Ministria e Drejtësisë. U mori mas arresti dhe policia shkoi për ta arrestuar. Ku? Te burgjet. Pra e dinim pra, është tek burgjet. Që do thotë, si ka mundësi ministri i drejtësisë të mos e di dhe vendimi i ekstradimit i është bërë publik se është transmetuar në live, unë kam kronikën. E kam këtu, e kam këtu të dyja vendimet. Si ka mundësi të mos e di ministri i drejtësisë që në burgjet për cilat ka të vetmen çështje tem për të marrë për të mirë mbajtur madje, të mos e di që qëndrohen aty dhe për çfarë titulli? Alibe, kjo është çështje supozimi që duhet ta di apo është çështje ligjore? Pra ministri duhet ta di me letra apo supozohet që duhet ta di? Është çështje ligjore. Si procedurë si është? Është çështje ligjore. Dhe ta them pak me fjalë të thjeshta. Kur vjen një kërkesë për ekstradim, edhe në kohën time me që mu adresua zonja, personi i parë, porta e parë që do duhet bëj verifikimin është ministri i drejtësisë. Është për këtë punë. Të thotë, ore, do duhet t'i jap udh se kështu përdoret të sintaks. Nëse u ta bëj pyetje konkrete, çfarë duhet bënte Ministria e Drejtësisë në një moment që gjykata kishte vendosur ekstradimin në bazë një kërkese italiane? Mund të më shpjegosh sipas jush procedurën që çon kundërpërgjigje? Në momentin, atëherë ka dy autoritete të cilat do duhet t'i japin udh, kështu quhet. Pra t'i japin ekstradimin. E para është gjykata, po? Dhe pas gjykatës vjen tek Ministria e Drejtësisë. Kjo pra firma fundit është e ministrit. Firma e fundit. Çfarë duhet bëjë ministra përveç verifikimit dhe me prokurorin që zonja thotë ka bërë? Është prokuroria e përgjithshme ajo e cila i përcjell ministrit të drejtësisë. Një, vendimin e gjykatës dhe informacione të tjera shtesë. Pasi ta shoh ministria e drejtësisë thotë, "Oh, pas ka një vendim për ekstradim, do duhet bëj verifikimet përkatëse." Çfarë verifikime bën ministri? Ndoshta ka ndonjë pengesë për ta ekstraduar? Bën vaki. Të çfarë lloji mund të jenë pengesat? Çështja mund të jetë çështje politike. Siç ishte rasti i Turkut, po. Jo i Turkut. Marr mend rastin e kur un kam qenë ministër atko që nuk i dhash udh një letër porosie nga prokuroria e Serbisë për çështje politike. Po. E kam thyer mbrapsht. Po. E mban mend, po, po është rasti i fundit i Turkut që nuk u ekstraduan Turqi për të. E dyta. Mos ka ndonjë procedim ose ndonjë çështje penale këtu në Shqipëri për llogaritë prokurorisë? Se në këtë rast Shqipëria merr prioritet pra hetimi këtu shumë. Po. Sipas ligjit, Neni 491 thot këtë gjë. Nëse ka një çështje që vozitet nga drejtësia shqiptare, ai që do të marrë përparësi është shtëpia ime, më vëlla. Është Shqipëria, është drejtësia shqiptare. Jo vetëm për arsye ligjore, por ka edhe për arsye tjera. Ky Nezar Seiti nuk ishte thjesht dhe vetëm një vlonjat nga gjormi. Ky ishte financieri i bandës Tahiri Habilaj. Ky ishte njeriu që ndante parat. Aq shumë para, 5 milionë në njërën anë, 20 milionë në njërën tjetë. Aq shumë para sa një 863.000 euro të këti u gjendë edhe në makinën si lek gjepi të makina e sotës. Apo jo, banë mëndë. Të këti ishin? Ky ishte financieri pra. Ky ishte njëri ju i cilin stomakun e vetë kishte aq shumë të dhëna. Të duhet dhe vërtetosh me një kadën, kishte aq shumë të dhëna. Kishte aq shumë të dhëna, sa në momenti kur u bë gati të fliste. U bë gati të fliste? U bë gati të fliste, e rrëmbyen dhe çuan Itali. Larg drejtësisë shqiptare, larg mundësisë për të folur, sepse në qoftë se do të fliste ky, askush do të kishte parë gjë akoma. Verifikimi që zonja thotë u bë me prokurorin, është i mjaftueshëm? Se ku do ta kërkonte nëse kishte çështje procedim ndaj tij apo jo? Atëherë, e para ka dy mundësi minimale, dy po them që tani. Një në prokurori, një ke drejtoria e burgjeve. E ke në shtëpinë tënde 3-4 kate më poshtë. Pyet
në zarë se i ti, për çan bëhet në burgun tonë mulla, te 313, 500 metra është ka Ministria e Drejtësisë. Dhe do të kthenin përgjigje, dhe e kanë kthyer përgjigje madje. Mbahej në burg, përse vetë se i taj kërkonte të ekstradojë. Në burg, mbahej në burg pikërisht për çështje të krimeve të rënda. E para kjo. E dyta do t'i kërkonte, po, për një mendje të arsyeshme prokurorisë. E treta. Krimet e rënda për llogari të këtij hetimi, po, kanë shkëmbyer letër porosi, informacione me autoritetet e Katanias. Marrje dhënie dokumentash. Po. E diti nga kalojnë këto? Nga Ministria e Drejtësisë. Nga Ministria e Drejtësisë. Kanali vetëm nga cilat kalojnë të gjitha këto, kalojnë nën hundën e Ministrit të Drejtësisë. E po më thua që ti nuk e dike? Që pas ke një nezar se itaj të bandës Habilej, që ka folur gjysma e botës, që gjithë publiku e di, dhe këtu nuk e di kërka drejtori burgjeve, prokurori përgjithshëm, ministri drejtësisë, gjithë thotë kjo, nuk është asgjë tjetër veç se një skem antikushtetuese, antiligjore, për të larguar të vetmin peshk të madhë që kishte rënë në rjetë, e për të adekdisur. Një pyetje, parës të jartë, vetëm një pyetje. Ka të drejtë prokuroria krimeve të rënda në Shqipëri, pavarësisht se ai është i ekstraduar në Itali, të shkojë dhe ta pyesin në Itali? Atëherë të themi diçka për këtë, se po vetëm sa më shkurt, po. Kishte dy alternativa Ministria e Drejtësisë për të kënaqur prokurorinë shqiptare, drejtësinë shqiptare, po për të mos e shpërfillur dhe prokurorinë italiane. Cilat i thot ligji këto? Po. Ose të bënte ekstradim të shtyrë, kështu quhet, të mbaronte punë në Shqipëri, ta pyesnin, ta ekstradonin Itali. Dhe pastaj atje. Ose në qoftë se do të kishte një kërkesë urgjente nga italianët, mund të jepte, a pra, që quhet ekstradim i përkohshëm. Ta jap 2 muaj. Pyete, bëj ç'do duash, do ma kthesh këtu, se kam punën si drejtësia shqiptare. Po tani ka mundësi më ta kërkojmë mbrapa ç'bën? Se kthejnë italianët? Zero. Sepse e kanë marr, se dëgjova dhe një falënderim të ministrit italian sot. Që falenderonte të brëndshmi dhe apo të se ishte i brëndshmi dhe i drejtësisë. Të drejtësisë. I cili falenderonte autoritetet shqiptare sa mirë që bëtë që masollot. Po burri, mënqur tjetri, sepse mbron interesat e italianve. Do të thotë, ka që i rëndësishëm pas ka qenë në zarë se itaj, sa ngulmoj e mori, pak ka bërë me falenderimin e vetë. Ka mbrojtë në interesat e drejtësisë italiane. Po interesat e drejtësisë shqiptare, kush do t'i mbroj? Zonja. Po e degdisi. Po interesat e shqiptarve. Aspirata e madhe për reformën e madhe në drejtësi. Lërë, mos në hapë të reforma në drejtësisë. Kush do t'i mbroj? Më është bërë si e përnaqme. Që do thotë, kjo është një nga tratit më të mëdha që bëhet interesave më madhe. Ja, vetëm ti mbetemi te argumentat tuaja. Zoti Ali Bej po thotë që përveç verifikimit që ju thoni keni bërë me prokurorin, dhe që prokuroria ju paska sjell të bardh, është një verifikim i dytë thotë që mund ta bënit me drejtorinë e burgjeve, përveç që ishte një ngjarje publike, pra ishte një lajm publik i transmetuar në televizion, media në gjitha, që shihen. A keni pasur si Kazani kazier për këtë gjë? Po pra po, ka lajmet ishin. A keni ju përgjegjësinë të pikë, pra a duhet verifikoni dhe me burgjet dhe a duhet çekoni dhe sepse ishte një çështje sensibël, nuk është një çështje si 10-15 dosje të tjera. Është ndoshta kryet dosja e hetimeve në Shqipëri këto kohë. Zoti Febziu, të sqarojmë publikun se vërtet ka gjithë sot ditë që kapet si kauz nga opozita, se mbase edhe nuk ka ndonjë kauz mbas protestës që u bë ditën e shtunë. Vërtet të falenderoj që sot paktën të kemi mundësinë dhe më dhatë mundësinë të sqaroj publiku njëherë mirë cilat janë përgjegjësitë dhe veprimet që kryen ministri i drejtësisë. Ministri i drejtësisë investohet nga Interpoli ashtu siç u thash, kryen të gjitha veprimet nëpërmjet prokurorisë përgjithshme. Personi ka dalë 3 herë për efekt dhe për llogari të kërkimit ndërkombëtar për të marrë mas sigurimi në gjykat, duhet ta them këtë dhe duhet ta bëjmë të qartë, dhe përveç asaj është marrë një vendim nga gjykata e Tiranës për ekstradimin e tij, e cila e thot shprehimisht si nga ana e prokurorit thuhet që nuk ka asnjë kriter ndalues që ky person të ekstradohet. Nuk ka asnjë lloj kriteri tjetër ndalues politik që ky të ekstradohet. Nuk ka asnjë kriter tjetër ndalues që ky person të ekstradohet dhe atje ku do të ekstradohet mund të diskriminohet për shkak të racës, të gjinisë e gjitha këto me radhë. Dhe
ky ekstradim, kjo kërkes ekstradimi, bëhet në kuadër, bëhet në kuadër dhe në zbatim të legislacionit në fushi. Dhe ky është një vendim gjykate i Tiranës i datës 18/12/2017. Po zonja Gjonaj, po ju jeni filtri i fundit dhe për këtë arsye firmos ministri se mund të bëjë ekstradimi vetëm me vendim gjykate. Kuptojmë të gjën. Ky vendim u la derisa të marri formë të prerë. Pra, ju la fati për t'u ankimuar në gjykatë apeli nga avokati ose i pandehuri. Nuk u ankimua. Dhe Ministrisë së Drejtësisë i vjen ky vendim gjykate i formës së prerë nëpërmjet prokurorisë përgjithshme në datën 10 janar 2018. Ministria e Drejtësisë ka afat 30 ditor që nga data e dhënjes së vendimit, kur është vendim përfitimtar, për të bërë ekstradimin, për të disponuar ekstradimin. Kur ishte dhënë vendimi përfitimtar? Në kodin në 28/12 është bërë vendimi formës së prerë. Pra ju kishit deri në datën 28 janar 30 ditë për të marrë vendimin. Dhe në bazë të kodit procedurës penale, se nuk duat ju lodh me duke ju lexuar duke cituar dispozita. Detyrat e vetme të Ministrit të Drejtësisë janë të zbatoj vendimin e gjykatës për ekstradimin dhe në asnjë rast nuk mund të kryej verifikime të tjera që kanë të bëjnë me kriteret ndaluese kur ato thuhen në vendimin e gjykatës që nuk ka kritere ndaluese. Po mirë, dhe, ju nuk kishit një verifikim ekstra se bëhet fjalë për njëri shumë sensitiv. Kush jam unë? Si ministri i drejtësisë, kush jam unë që të vë në dyshim autoritetin e prokurorisë përgjithshme? Kush jam unë që të vë në dyshim aktet që më sjell prokuroria e përgjithshme kur më thotë që nuk ka asnjë kriter tjetër ndalues që do të thotë kriteret ndaluese janë gjithë ato kriteret që përcakton kodi ku një ndër to është dhe fakti që ai nuk po procedohet apo nuk po hetohet penalisht. Pra ju penalisht po thoni që ka shkelur ligjin prokuroria e përgjithshme. Tashti, është hapur një hetim zoti Fevziu edhe nga prokuroria e Durrësit. Le ta hetoj prokuroria e Durrësit të nxjerrë nëse prokuroria e përgjithshme apo departamenti përkatës, drejtoria e marrëdhënieve jurisdiksionale me jashtëm prokurinë e përgjithshme apo prokuroria krimeve të rënda apo prokuroria e Tiranës, të gjitha ata të cilët kanë qenë aktor kanë përgjegjësi apo jo. Ju bëni pyetjet kundër zonja Gjonaj para se shpjegoni, nëse do flisni sot jo mbi bazën e shkresave, juve do ishit për ekstradimin e Nazer Seitaj? Tashti. Dhe ministri i Brendshëm dhe është prehur që nuk ishte për ekstradimin. Të kuptoni një gjë. Në momentin që ka një kriter ndalus dhe ministri i drejtësisë vihet në djeni, kjo pa diskutim është për të vlerësuar dhe vetëm atëherë po i referohen zotit Alibeaj që përmendi dhe citoi kodin, mund të bëjmë një ekstradim të shtyrë. Ose të përkohshëm. Ose të përkohshëm. Dhe ka patur raste, sepse në zërë se i... Pra ju po thoni që nëse do ishit vënë djeni nga prokuroria, nuk do firmosni dhe ekstradim pa kushte. Do të kishim zgjedhur në base një mënyrë tjetër ekstradimi. Por, ku shkoi në zërë se iti? Shkoi në Itali. Në çfarë me pushime? Nuk shkoi as me pushime, as u lirua, shkoi tek prokuroria e Katanjës, e cila ka filluar, duhet ta theksojmë dhe duhet jemi shumë të qartë. Vetëm ka filluar një hetim penal, një procedim penal që në vitin 2013 me përgjime dhe deri në 2017. Dhe sot, por më fal Zoja Gjonaj, Nazer Seitaj edhe për këtë ka kërkuar ekstradimin në Itali, akuzohet si bashkëpunëtor në trafik narkotikësh që mund t'i japi 5-6 vjet burg, ndërsa në Shqipëri akuzohet për grup strukturuar kriminal që i jep paktën 15 vjet. Dhe grupi strukturuar zoti Fevziu, sepse ai po gjithashtu atje dyshohet për përsëri pjesëmarrje me grup të organizuar kriminal në trafikimin e lëndëve narkotike, nuk e di rolin. Unë nuk futem në dosje, nuk futem as në dosjen e prokurorisë Tiranës, të krimeve të rënda, nuk futem as në dosjen e prokurorisë Italisë. Ditë ju them që në bazë dokumentacionit dhe në bazë të kërkesës që Italia ka sjell, për Ministria e Drejtësisë Italiane ka sjell për ekstradimin e tij, përcakton se ky është një person i dyshuar për përfshirje në një grup kriminal për trafikim të lëndëve narkotike. Dhe duke mbajtur në konsiderat që sot janë ratifikuar një sër konventash dhe marrëveshësh ku një ndër to është dhe në rastet kur krimet kryen në më shumë se një shtet, që janë transnacionale, atëherë përsëri ky person ka më shumë ka rrethana rënduese më shumë se sa po të mos ishte kryer në një shtet. Dhe sot prokuroria e krimeve të rënda ka të gjitha mundësitë të kryej veprime hetimore në Itali me prokurorinë e Katanjës. Pra, veprime hetimore të përbashkëta, veprime hetimore nëpërmjet të gjitha mjeteve ligjore dhe procedurale që parashikon kodi i procedurës penale, duke përfshirë që dhe vetë prokurorët e Shqipërisë mund të shkojnë në Katanja, vetë prokurorët mund të organizojnë videokonferenca, mund të marrin deklaratë me shkrim, atë që sot, më fal, në hetimin tuaj, këto kohë që i ka qenë ndaluar, është marrë pyetje nga prokuroria e krimeve të rënda? Nuk e kam ndaluar. Unë nuk di vetëm dosjes, absolutisht. Unë di të them që prokuroria e krimeve të rënda ka të gjithë të drejtën dhe ka i jepet i gjithë aksesi
për të marrë informacionin nga prokuroria Katanis, atë që sot po bën me procedimin numër 134 që është i konsideruar procedimi i famshëm Habilaj. Dhe atë po bën nëpërmjet letër porosive, kërkesa të cilën kërkon informacionin për veprimet hetimore për efekt të procedimit penal që ka hapur këtu. Alibej, duket që jemi në një stin. Ministra po thotë që nuk ka pasur informacion, pra po insiston dhe po thotë që kam respektuar vendimin e gjykatës. Ndërkohë, pyetja që ju bëra edhe pak më parë, a mund të shkojmë prokurorët dhe ta pyesin në Katania ose Skarëncin, cilin vend do jetë në Itali dhe a ka të njëjtën vlerë dëshmia e tij si atje si po ishte këtu? Kush diferenca? Mund ma shpjegosh? Nuk ka rëndësi kjo. Po. Nuk ka rëndësi një gjë tjetër. Se po thosha jemi në një stin ku mbrojmë interesat e shteteve tjera dhe të vetmen gjë që nuk mbrojmë janë interesat e shqiptarëve. Falet deti në njërën anë, falet edhe dëshmitari dhe peshku i madh në anën tjetër. Ne nuk e kuptoj, zonja është mbrojtëse e interesave të qeverisë shqiptare apo asaj italiane. Kjo është gjë e madhe për ndarë dhe është ndoshta gafa më e madhe politike që mund të bëj. Vetëm një papërgjegjshmëri totale politike ose një siklet i madh mund të detyrojë të thuash këtë gjë. Është interesi i drejtë për drejtë i publikut shqiptar, i drejtësisë shqiptare, i moralit politik shqiptar për të vendosur drejtësinë në kushte për të ushtruar detyrën e vet. Jeni dy ministër, ish ministër, ministre, prapë nuk e sqaruan dot publikun. Ju të jeni zgjuar, a ju shuaj një kuriozitet? Ja, ta mbaroj në libet atë. Çë do të thot? Çë do të thot? Ka një ndalim kategorik. Nuk duhet të ekstradohet. Pik. Në qoftë se ka një procedim penal në Shqipëri. Po gjykata pse ka marrë vendimin e ekstradimit Alibej? Sepse mund të ketë pjesën e vet fajit pa rëndësi ka. Sepse e ka pyetur prokurorin dhe prokurori ka thënë unë si shpjegohet gjithë ky zinxhir që gjykata e ka marrë vendimin. Prokuroria nuk ka ngritur asnjë pretendim në gjyq. Ja arritëm. Dhe ekstradimi bëhet për njësi, se është një zinxhir. Ja arritëm në fund. Ka një zinxhir që fillon. Si, prokurori, se të gjithë, po pra po. Prokurori, gjykatë, ministri, drejtori e burgjeve, të cilët nuk kuptojnë, nuk shohin, nuk dëgjojnë vetëm për këtë rast dhe e degdisin tjetër. Do duhet të jetë një forcë madhore ajo që i detyron të gjithë këta autoritetet mëdhaja shtetërore që të mbyllin sytë e të mbyllin veshët. Cili mendoni ju? Unë kam një përgjigje. Është gjithë ajo histori që ne e kemi thënë këtu e ca vite më parë, por që u konkretizua. Është thjesht dhe vetëm lëvizja e Edi Ramës 1 për të marrë prokurorin e përgjithshëm. A? Apo jo? E thamë. Po merr prokurorin e përgjithshëm për t'i vënë ka pak një herë përgjithmonë dosjes Tahirit. Nuk e futin burg, nuk ja hoq imunitetin. Nxori ore sotën nga burgu, apo jo? Çfarë thoshte atëherë? Prova, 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 si s'ka prova morë për sajmitarin, prova e vetme, ishte në zarse itaj, e mori dhe këtë provë, e degdisim atë ndetit. Êshtë pyetur nga prokuroria krimit të rënda, ke informacion, Alibej? Që do thotë, nuk më intereson fare, më më intereson vetëm një gjë. Drejtësia, prokuroria në këtë rast, do duhet ta kishte në dispozicion peshkun. Ky person është arrestuar në 18 tetor. Në 19 tetor. Në fal, 19 tetor. 4-30 pas dite. Po, disa ditë përpara është regjistruar çështja në ngarkim të Habilajve dhe të Tahirit. Po, nga 18 tetor, ky peshk i madh. 18-19 nëndor, 19 dhjetor, 19 janar, 3 muaj e gjysmë. S'keni dhe s'është pyetur fare? Në dijenin time, që është dijenin peshku që nga përpëlitur në... Jo, jo, në dijenin time, po. Jo vetëm është pyetur. Është pyetur. Kanë shkuar prokurorët, ka thënë që dua avokat, jo vetëm kaq. Po prokurorët kanë shkuar dhe prokurorin e Katanias, të zellshëm, për ta çuar deri në fund. Dakor? Po. Kanë marrë dhe materiale nga Katania. I mbani mend përgjimet e famshme apo jo? Po. Pikërisht në funksion të ushtrimit të bërjes së drejtësisë. Çfarë ndodh një ditë bukur? Tua them me pak gjëra. Ndryshohet prokurori i përgjithshëm me 69 vota. Mbas më një herë ndryshimit të prokurorit të përgjithshëm, ndryshohet tani pas së pjesa politike. Si përgjegjësi e ka Ministria e Drejtësisë, Prokuroria e Përgjithshme, kush e ka nga këto dy apo gjykata? Ndryshohet prokurori i përgjithshëm, ndryshohet drejtori i drejtorisë marrëdhënieve juridiksionale me jashtë. Ai që mante lidhjet, e mbani mend apo jo? Po. Mbaj mend bile s'kishte dhe sot kërkonte në gjyq, po ishte. U ndryshua dhe prokurori i Tiranës, varësi të cilit ka shkuar në gjykatë dhe ka thënë unë s'di gjë. Po duash të them me këtë ndryshua dhe prokurori Durrësit ai që do duhet hetoj çështjen tani. Apo jo. Të thonë gjë këto? Lidhen të gjitha me njëra tjetrën? Po pse do ta hetoj prokurori Durrësit? Të gjitha këto, e pra kështu ka thënë. Pse? Na zer se ita i nga Babica. Do hetoj gjithë të skandal të madh. Po pse? Po pse i Durrësit? Po pikërisht pra sepse
kanë arritur në konkluzionin që ka shkel njëri digjin. Po pse në Durrës dhe jo Tirana? Gjithë historia, po pse jo Kruja? Nese, Xhanëm, çfarë ka ndodhur? Sot, që jemi, në Borgun 313, ka një qeli bosh. Ajo e Nezar Seitajt. Po ka një qeli në Itali, plot, mund shkoj prokuria atje ta bëj hetimin? Dikush do duhet t'i zërvendin. Sepse kanë shkelur ligjin dhe kushtetutën. Dakord? Kush e ka fajin më pyete? Ta thash, porta e parë ku trokitet në rastin një kërkese për ekstradim, e që do duhet verifikojë orë ka pengesa apo jo, tani, me që më the ka një qeli që duhet mbushur, kush e meriton të qeli si pas jush po? Dhe porta e fundit, e cila do duhet verifikojë ka pengesa apo jo, është Ministria e Drejtësisë. Po, zonja thotë e verifikoi me letra përmes tyre institucioneve. Dhe unë ta thash. Po. Dhe unë ta thash. Drejtorinë e Burgjeve e kanë varësi. Ka pasur letër porosi që i kanë kaluar aty para, i kanë nënshkruar. Që bënin fjalë për çështjen penale të Nezar Saitit. E jo vetëm kaq. Por se ka të drejtën, ka mundësinë që në kohën ku kanë qenë ministër, ta çekonte, ta kontrollonte që aty nga zyra e vet. 3-4 metra nga poltrona ku ulet, ka një kompjuter ku ka të regjistruar të gjithë të dënuarit, kush hyn dhe kush del. 24 orë, drejtoria e Burgjeve njofton ministrin e drejtësisë, çka ndodhi në këto 24 orë, ka me detyrim ligjor. Që do thotë në kohë reale, ministri i drejtësisë jo duhet të di se ç'ndodh në gjithë këtë planet që quhen Burgje, kush hyn, kush del dhe për çfarë është brenda. E jo vetëm kaq. Por dhe kur i kanë ardhur letrat për të bërë ekstradimin që kishin festuar me fishek zjarr në burg. Dhe për ekstradimin tani jo vetëm me fishek zjarr, tani po dalin jashtë. Edhe në dosjen për Kace. Për ekstradimin ka ndodhur dhe është edhe ky material. Ai material mund dalin nga kudo. Do të thësh prapë se ti ke një zakon që më merr mua s'më jep këto prova. Aty kam zyrë gjitha. Ai material mund të dali nga kudo, unë di t'ju garantoj, dosjen e kam dhe me vete dhe ndërkohë që do t'i vjen dispozicion edhe prokurisë. Ai dokument që unë sot u njoha nga mediat nuk ekziston në dosjen e Ministrisë së Drejtësisë. Ky nuk ekziston? Jo, absolutisht. Por përveç asaj, unë doja t'i bëja një pyetje, po që e sigurt që nuk marr përgjigje. Zoja Gjone, si mund mos ekzistojë dokumenti i ndalimit të personit? Zoti Fevziu, unë jam ministri i drejtësisë dhe ministria e drejtësisë nëpërmjet drejtorisë për kacet marrëdhënie juridiksionale me jashtë i disponon dokumentacionin nëpërmjet prokurisë përgjithshme, shumë e thjeshtë. Atëherë, derisa kjo letër është zhdukur nga dosja, se unë supozoj që të jetë zhdukur, se s'është neglizhencë, supozoj, ëh. Ju mund të supozoni gjithçka. Ajo letër, ajo shkresë që ka ardhur nga Interpoli, jo zotëri, nuk ka ardhur. Nuk mund të them që nuk gjendet. Nuk ka ardhur. Unë nuk e kam në dosjen drejtoria për kacen, nuk e ka në dosjen atë dokument. Do të thotë që nuk na është njoftuar asnjëherë. Kjo do thotë është tjetër shkelje ligjore. Nuk është njoftuar asnjëherë si akt. Le t'ia lëmë prokurorisë të merret me shkeljet ligjore, mbase ata janë hospitalizuar. Ju po keni besim që vetë prokuroria e krimeve të rënda do të hetonte Nazer Seitin shumë mirë. Lejoni prokurorisë ta bëj këtë gjë edhe për dosjen e ekstradimit, e para dhe e dyta. Ju sapo thatë, që ti të vazhdosh të nxjerrësh të gjithë pandeurin dhe dëshmitarët dhe provat dhe këtu do të vazhdojmë me të frymëzuar. Tashti mundet të flisni, po unë nuk ju ndërpreva, ju lash të përfundoni. Po, përveç se papërgjegjshmëri politike që është njëra gjë të përsëritur. Po. U përmend Orest Sota apo dhe emra të tjerë? Orest Sota. Tashti, u akuzua prokuroria që e la të lirë. Atëherë, qa besimi pas ka kjo opozitë sot që prokuroria do të ahetonte, po me kaq mënyrë profesionale, unë për vete nuk e vë dyshim profesionalizmin e prokurorisë, pavarësisht gjithë çështjes dhe qa mendoj për pjesën e pastrimit të pallatit drejtësisë, çfarë mendon opozita, si mendon opozita që ta bënte prokuroria e krimeve të rënda, një hetim të pavarur për Nazer Seitin, me një kohë që sa po akuzoj, zoti Ali Beaj, që Orest Sota doli, sepse kjo prokurori, Orest Sota, sepse kjo prokurori që nga kapur nga qeveria, që nga kapur prokurori përgjithshëm, që nga kapur prokurori krimit rënd, që nga kapur prokurori i Rrethit, i Durrësit, e gjithë prokurorët që përmendi zoti Ali Beaj. Atëherë, çfarë besueshmërie pas ka opozita dhe pse i vika kaq keq që ky person i kërkuar
për efekt ekstradimi, ka shkuar tek antimafia italiane. Ja ta nuk ka shkuar për pushime. Ja ta dhe tjetra që shumë rëndësishme, që shua një kuriozitet që e fillova. Sepse zonja Gjonaj në Shqipëri ai mund të ishte më konfident për të folur dhe në Itali më ndoi mendje. Atë zoti Beziu unë nuk e di, unë di të them që në të gjithë dosjen janë ndjekur procedurat ligjore të basta, dy aktet që janë disponuar dhe këtu përfundon kjo çështje njëherë mirë. Prokuroria le ta hetoj të presim prokurorin. Ose mund të jetë garantuar zotëria që mos flasë se në Itali ka rrethana më të lehtësuese. Tashti ju e dëgjova dhe zotin Ali Beaj që fliste me shumë siguri për disa informacione që është pyetur nga prokuroria. Nuk e di çfarë informacione ka. Unë jam ministri i drejtësisë dhe nuk kam informacione të tilla, me thënë drejtë. Dhe mia, përderisa më falni. Unë nuk kam informacione. Përderisa ky dokument mungon dosjen që ju vjen ju. Përderisa prokuroria e përgjithshme nuk ju asjell faktin që ai po kërkohet nga krimet e rënda dhe është një nga dëshmitarët kyç në një nga çështjet në çështjen më sensibël sot, un kam predispozitën të mendoj që diçka ka ndodhur. Kur gjykata jep vendim ekstradimi të mëhershëm, ndërkohë që janë të paktën në radhë në informacionet që kam unë dhe 70 ca të tjerë që presin të ekstradohen, dhe që gjykatat o i kanë marrë shqyrtim ose i kanë marrë me vonesë, më fal për shifrat, i kam referenca të shtypit, gjithmonë lind pyetja që kjo është diçka e organizuar. Gjykimi im që të flas si gazetar tani, hipotezat, prandaj po ju pyes për përgjegjësinë. Në vit ministri i drejtësisë disponon rreth 70 deri në 80 ekstradime. Që do thotë, gjatë gjithë kësaj periudhe kryen veprime nga më të ndryshmet. Dhe për të gjitha ekstradimet është e njëjta procedurë. Interpoli, vendimi i gjykatës së formës prerë dhe prokuroria e përgjithshme që sjell, prokuroria me firmë të kujt e sjell, domethënë të prokurorës përgjithshme apo të prokurorëve? Jo, prokuroria e sjell nëpërmjet drejtorisë sepse janë dy drejtori të ngritura, një drejtori Ministrinë e Drejtësisë që është drejtoria e marrëdhënieve juridiksionale me jashtë dhe drejtoria e marrëdhënieve juridiksionale me jashtë në prokurorinë e përgjithshme. Dhe është pikërisht kjo drejtori e cila përcjell dokumentacionin drejtorisë që është pranë ministrisë. Kjo drejtoria që u shkarkua drejtoresha tani? Mhm, sakt. Tani këto veprime janë kryer në kohën e drejtoreshës që është shkarkuar në fakt, sepse vetëm dhe vendimi i gjykatës ka qenë në datën 18/12 dhe ka marrë formë të prerë në datën 28/12/2017. Sepse nuk ka bërë ankimim. Por ju shuaj vërtet një kuriozitet se nisa 3 herë. Sot pata mundësinë të shikoja të gjitha praktikat, një pjesë të mirë të praktikave të ekstradimit që janë ndjekur ndër vite nga të gjithë ministrat e drejtësisë. Dhe ajo çfarë rezulton është që në asnjë rast asnjë ministër drejtësie nuk ka bërë asnjë verifikim më tej përveçse ka ekzekutuar vendimin e gjykatës dhe zotë e bej në rastin e Serbisë. Unë kam qenë në rastin e Serbisë. Efekt politik. Ti duhet ta mbash mend. Nuk ka lidhje me kriterin ndaluës. Nuk ka lidhje me kriterin ndaluës. Ka të bëjë me efektin politik. Që ministri i drejtësisë ka kthyer mbrapa thjesht dhe vetëm për çështje politike. Dhe nëse e mban mend Carla Del Ponte, Dick Martin, e ktheva mbrapsh. Pse? Vetëm për nder dhe respekt të shqiptarëve. Që ta dish. Zotë Ali Beaj, ka çështje politike. Kur ka çështje që ka dyshime se ky person mund të diskriminohet apo për shkak të rrahës gjinisë e tjerë, pa diskutim do të shkojë ministri i drejtësisë. Ose kur ka një çështje tjetër që është hetim nga drejtësia shqiptare. Sot kodi procedurës penale nuk ja lë detyrim ministrit. Pyetja vetme është kjo. Nuk mundet diti që ka nuk mundet të sqarojmë nëse flasim të dy në mënyrë kakofonike. Unë në asnjë rast nuk e ndërprova zotin Ali Beaj. Kështu që do të lutesha që të respektoni të paktën. Vetëm të lutem sa më të kuptueshëm për publikun, po. Po tentojmë dhe nuk po përmendim asnjë nen pavarësisht se shpeshherë. Po. Pra, po ju thosha që në asnjë rast kodi i procedurës penale nuk përcakton detyrime të ministrit të drejtësisë apo ministrisë së drejtësisë për të kryer verifikime. Nuk mund të dalë zoti Feziu mbi aktet që sjell prokuroria e përgjithshme dhe nuk mund të dalë mbi një vendim gjykate i cili thotë nuk ka kritere ndaluese. Pra ju zonja Gjonaj në cilësinë e ministres jeni thjesht verifikuese e letrës që sjell prokuroria dhe gjykata, nuk bëni hetim tuaj? Absolutisht, unë nuk kam as strukturë për të bërë hetim. Nuk kam as ndonjë database ashtu si zoti Ali Beaj përmendi, un kam vetëm regjistrin e gjendjes gjyqësore që aty hidhen të dhënat e personave që marrin një dënim me vendim formës prerë. Dhe kjo është njëherë mirë e qartë. Ndërkohë ish ministri i drejtësisë Sulejmanjani më thotë që ajo letër gjendet në drejtorinë e burgjeve dhe duhet ishte marrë info nga aty. Drejtoria e burgjeve varet nga Ministria e Drejtësisë. Nuk e di kur zoti Manjani paska bërë inspektim në drejtorinë e përgjithshme burgjeve dhe un nuk kam informacion për këtë gjë. Por dosja në drejtorinë e përgjithshme burgjeve është ajo për të cilën ka filluar të ekzekutohet vendimi
dhe të ekzekutoj vendimi, ekzekutojt masa, ka tre masat në dinin time që janë dhe nga gjukata për efekt e ekstradimit, janë dhe në tre masa, njërë 20 dit, njërë 20 dit dhe njërë 50 dit për efekt e ekstradimit. Pra, ky person ka dalë tre herë para gjukatës vetëm për t'ju zgjatur afate para burgimit, për efektin për t'u ekstraduar derisa Italia të sillte dokumentacionin e plot. Në të tre rastet ka shkuar prokuroria e Tiranës që ka përfaqësuar çështjen, gjykata ka dhënë masën. Tre herë dhe një herë të cilin ka dalë për të marrë vendimin e ekstradimit, do të thotë që ka dalë mjaftueshëm dhe për të marrë informacioni dhe për të përcjellë nga prokuroria. Pra, ajo që po thoni zonja Gjonaj për ta sqaruar publikun është që ju e konsideroni në thelb të gabuar ekstradimin qofse do ishte ditur, pra ju do kishit ditur që kishte edhe një çështje në Shqipëri, thjesht ju po thoni që nuk është përgjegjësi e Ministrisë së Drejtësisë, por është përgjegjësi e strukturave tjera. Nuk po them këtë gjë. Sepse pyetja ime ishte sot, po ta dini këtë gjë, do ta ekstradonit? Në rast të se sot do ta dija këtë gjë, do ta ekstradoja, por do ta ekstradoja me kusht, po pra po jo kështu palimin. Por, pra, ky lloj ekstradimi quhet i gabuar. Kjo nuk pengon në mënyrë absolute sepse ju thashë ju shpjegova edhe në fillim. Jo, ju shpjegova edhe në fillim. Që ne, ashtu si dhe Italia, kemi nënshkruar marrëveshje dhe konventa që kanë të bëjnë me krimin transnacional që kryhet në disa shtete të ndryshme. Dhe kjo jep mundësinë, sepse pikërisht tu kam ratifikimin, është ratifikim e marrëveshjes. Jo, ju lutem, vetëm t'ju them. Po lexonte kam nënshkruar unë kur ka qenë ministër drejtësie. Po do ta dini më mirë atëherë që çfarë garancish procedurale. Do të them që ajo marrëveshje ka vetëm një risi. Ka vetëm një risi. Dhe risia është kjo, që shteti shqiptar merë për sipër të ekstradoj edhe shtetas shqiptar që kanë kryer një vepër penale në Itali. E vetëmja, dhe kemi bërë këtë për të qenë luajal, si që juve pretendoni, me italianët. Po nga ana tjetër, ju keni shkruar, tashmë, me që keni qenë edhe eksperte në reformën drejtësi, pikërisht të ndalim, ndalimin që po pati një çështje, drejtësia shqiptare, stop, të mbaroj punë drejtësia shqiptare. Ta pyes, ta hetoj, të mbledh prova, të pendohet, të tregoj shokët. Zotë Alibiaj, se bëjmë unë verifikimin. E pas andaj. As drejtoria për kafe një mështë në drejtësit. Ftes për ju e kam mos e thuaj, sepse e duke pranuar fajn. Je duke konfesuar fajn. Për fatin tuaj të mirë, ose për fatin tuaj të kesh, kam disa praktika tuaj atë këtu, ku keni qënë ministë drejtësie, dhe nuk keni kryer asnjë veprim, asnjë veprim, kjo është histori e cila është orkestruar nga Edi Rama për të mbrojtur Sajmir Tahirin. Tani nuk është alibi të thuash drejtorinë e burgjeve, të cilët unë kam në administrim, ministri i drejtësisë kanë në varësi, nuk e pyes. Administratën tënde dhe ke një administrat, ke një armat të tërë që merret pikërisht me marrëdhëniet juridiksionale me jashtë. E ken ministri. Nuk e ke pyetur as të. Të njëjtët janë ata kuin procedurën. Nuk e ke pyetur. Zoti Alibiaj. Mediat si nuk i ke dëgjuar. Ministri firmon në bazë dokumentacioneve që kjo drejtorisë ka vendime për hetime. Mirë këtë gjë. Më fal, pyetja është, nuk e dëgjuar. Nuk di, nuk pyet. Pse e ministri drejtësisti? Zoti Alibiaj, kam disa praktika tuaja këtu. Praktika tuaja. Kjo është pyetje e madhe. Praktika tuaja. Dhe kjo është çështje e përgjegjësisë morale. Keni ndjekur dhe politike. Keni ndjekur të njëjtat veprime që kanë kryer gjithë përgjegjësia politike që ka qeveria juaj. Që kanë kryer të gjithë ministrat që kanë ekzekutuar, kanë disponuar vendimin e ekstradimit me një herë mbasi janë ka shkuar nga prokuroria e përgjithshme vendimi i gjykatës ose drejt për drejt vendimi i gjykatës. Dhe në asnjë rast në të gjitha dosjet që kam këtu për fatin e mirë, ministri i drejtësisë nuk ka kryer asnjë verifikim me shkrezurtar që t'i drejtohet një prokurorie t'i thotë, "Më falni, a keni ju një vendim apo një masë sigurie tjetër nga kjo që kam unë për ekstradim?" Se çfarë do të bëj ministri i drejtësisë? Do bëj hetim mbi hetim, do bëj veprime mbi veprimet që kryen prokurori i përgjithshëm? Është e pamundur. Është në mënyrë absolute e pamundur. Pastaj zoti Feziu e thashë në fillim, "Më fal, në rast të se Edi Rama do donte të kapte dhe të shpëtonte zotin Tahiri, atëherë pse duhet të kemi besim ne tek një drejtësi ashtu si zoti Alibiaj po thotë, e kapur nga qeveria, dhe nuk pas kemi besim tek drejtësia italiane e cila do të nxjerrë të gjitha veprimet procedurale dhe hetimore që po kryen për Italinë nuk është e njëjta çështje sensibël si për Shqipërinë. Domethënë në Itali jetohet kjo. Zoti Fevziu, kjo është e përmendur zoti Alibiaj pak më parë. E përmendur zoti Alibiaj pak më parë. Atëherë po them se ta mbaroj çfarë ka po. Ja ta mbaroj se ton dha fjalën. Çfarë përmendi Alibiaj pak? Ja ta mbaroj këtë ta jap Alibiaj. Ja ta mbaroj këtë që ta kuptoj, kupton dhe publiku. Ishulli vetëm. Qeti Rama se ka kapur akoma, se prokurori i përgjithshëm ka kapur.
69 vota. Atëherë si keni besimin që do të kryej veprime etimore? Edhe drejtorinë e marrëdhënieve jurisdikcionale ishte e para që lëvizi nga vendi. Drejtoria, Prokuroria e Tiranës po ashtu. E vetmja prokurori e cila ende nuk është kapur. Nga është prokuroria e krimeve të rënda. Është prokuroria e krimeve të rënda, sepse të gjithë titullarët e tjerë të prokurorisë kanë lëvizur nga vendi dhe ishte pikërisht ajo që i ram këmbanave ne që para 18 dhjetorit. Do të kap prokurorin e përgjithshëm sepse do të mbyll dosjen e Tahirit. Si lëviz njërin, lëviz tjetrin, ka ngelur vetëm prokuroria e krimeve të rënda. E me që s'ka lëvizur prokurorin e krimeve të rënda, ç'a bëri? Çfarë bë të? Se kush e ka kapur? Morë provën e degëtisë në Itali. Dhe ka ngelur si peshku pa ujë në këtë rast. Zoti Alibeaj, ju mundet, pa diskutim është kaq e thjesht, po ju po thoni disa gjëra me alibira dhe me çfarë është alibi që nuk është e mbarë, ta mbarojmë me 60 me supozime deri në shpifje. Ju çova diçka ma nxirrni pak në Ledual, po. Po ju them edhe një herë, do të thotë ju respektoa realisht. Tashti të flasim edhe me radhë nuk thjesht bëjmë kakofoni në. Se këtu me çfarë ka debat, ku ka vënë për ta për 5 minuta keni, po vetëm se po, mbaro. Tashti ju thash edhe një herë, atëherë në rast se ne, qeveria shqiptare, Edi Rama, do kishte kapur sistemin e drejtësisë. Atëherë, opozita, pse ka kaq me merak dërgimin e Seitit në Itali, kur mendohet që antimafia italiane do kryej veprime hetimore shumë më të pavarura se sa prokuroria shqiptare. Po, për një çështje ndryshme nga ajo e Shqipërisë. Atë që është çështje ndryshme, ish ministër të brendshëm, kurse Italia jeton një grup kriminal shqiptar që prokuroria, jo, keni informacion nga buar në këtë pikë, sepse prokuroria e krimeve të rënda i ka kërkuar në përmjet letër porosive drejtuar Ministrisë Drejtësisë për çështjen që ka hapur, veprimet hetimore, dokumentacionin, apo çdo të dhënë, apo çdo deklarim që është marrë nga prokuroria atje për efekt të hetimit tu, në ndim tu. Kështu që të njëjtën gjë mund të kryej dhe për zotin, për Nezar Seitin i cili është ekstraduar. Dhe nuk ka asnjë një lloj, ndryshimi. Nëse ju do t'i kërkoni Italisë që ta rikthejë në Shqipëri, e kthen Italia? Mund të kërkohet ekstradim, por që nuk është, zbesoj që mund të jetë rasti për ta bërë. Por gjithsesi do të shikojmë se si do të. Po mund ta kërkoni, pra ekziston si praktik? Nuk ka pasur praktika të mëparshme. Mund të vijë dhe i përkohshëm? Mund të vijë dhe i përkohshëm, po un kam përshtypjen që të gjitha këto konventat që ne kemi në fushi do të lejojnë, do të mundsojnë prokurorin ton që të shkojë atje. Të marri dhe me videokonferencë, me deklarim e shkrim, gjithçka që ata madje atje kanë të gjithë bandën, mundet të pyesin sepse janë të njëjtën persona për procedimin penal numër 134 që prokuroria e krimeve të rënda ka hapur këtu. Ndërkohë, Ylli Manjani më çon nenin 500 të kodit procedurës penale i cili thotë: "Ekzekutimi i ekstradimit pezullohet kur i ekstraduari duhet të gjykohet në territorin e shtetit shqiptar, siç ndodhi me zotrin, ose duhet të vuajë një dënim për vepra penale të kryera para ose pas asaj për të cilën është dhënë ekstradimi. Por Ministria e Drejtësisë, pasi dëgjon autoritetin procedues kompetent të shtetit shqiptar ose atë të ekzekutimit të dënimit, mund të urdhërojë dorëzimin e përkohshëm në shtetin kërkues personit." Pra, pasi dëgjon dhe ekzekutimit të dënimit, pra dhe drejtorinë e burgjeve. Jo, jo, është jo ekzekutimi i dënimit. Ata sqarojnë, ta sqarojnë pak. Absolutisht, ajo ka të bëjë me shtetin cili ka kërkuar ekstradimin. Janë dy çështje. Nuk ka lidhje me Shqipërinë. Pra, ekzekutimi ka të bëjë me shtetin i cili kërkon ekstradimin. Janë dy gjëra të ndryshme. Vetëm ata atje. Absolutisht. Po. Absolutisht. Neni 500, siç ti besoje merrte kushdo e merr vesh, vjen mbas nenit 499. A gjejmë dhe 499. 499 i jep të drejtën Ministrit të Drejtësisë të disponoj, e kam këtu të shkruar, për ekstradimin. Që do të thotë, kur nuk ekziston asnjë lloj pengese për ta ekstraduar, vendos firmën dhe ekstradon. Por në qoftë se ekziston ndonjë pengesë dhe neni 500 është ky, që i thot Ministrit të Drejtësisë, prit, këmban, semafori kuq, pezulloje kur ka pengesë për ta ekstraduar. Çfarë do bëj? Gjaja e parë që do bëj ministri ta pezulloj. Gjaja e dytë, ajo që unë thash në fillim, do të pyes të gjitha autoritetin procedues që do thot,
autoriteti procedus kompetent i shtetit shqiptar që është prokuroria e përgjithshme e krimeve të rënda ose prokuroria e përgjithshme zoti Alibeaj se po unë kuptoj që ti do ta hedhësh topin tek prokuroria e përgjithshme ose autoritetin e ekzekutimit të vendimit ose tek ekzekutimi të vendimit është shteti cili ka kërkuar ekstradimin e personit. Unë pezulloj ta them, unë pezulloj si ministri sepse unë mbroj interesat e shtetit shqiptar se ka një çështje. Po po të pyes ty si autoriteti huaj. Unë si jam i huaj më. Po më ti tjetri, ti italioni. Po si jam. Dhe pyetja është. Do ti autoriteti huaj Orlando të ta sjell pasi të mbarojnë punë alternativa e parë. Në rast je në dieni të faktit, do ti të jap, do ti të jap. Zoti Alibeaj në momentin që je në dieni të faktit, të përkohshëm, këto dy alternativa, e di kush i jeton dhe kush e bën marrveshjen? Ministri i Drejtësisë. Ministri i Drejtësisë në bazë të nenit 499 që zoti Alibeaj përmendi, thot disponon, që thot vendos. Dhe në nenin 497 thot, gjykata merr të dhëna dhe bën verifikimet që i çmon të nevojshme, si dhe dëgjon personat e thirrur për efektin e procedimit për ekstradim. Dhe atë që ka bërë gjykata në vendimin e saj, ku ka thënë nuk ka asnjë pengesë që ky person të ekstradohet. Por zoti Fevziu, po zgjasim me këtë pjesën argumentave ligjor. Jo, jo, ne po përpiqemi të kuptojmë që duhet të ekstradohej apo jo dhe arritëm kuptimin që po të dishte kjo dinis duhet të ekstradohej. Do të ekstradohej në një formë tjetër, por do të ekstradohej. Tani se kush e ka fajin? Sepse zoti Fevziu ka edhe në marrëveshje në kontratë, edhe në konventat që ne kemi ratifikuar. Ka dhe një përparësi, pavarësisht ai shtetas shqiptar, dhe ministri i drejtësisë pa diskutim që mbron interesat e shtetit shqiptar. Por në rastin konkret, procedimi penal në Itali ka filluar që në vitin 2013, ndërkohë në Shqipëri ka filluar në 2016. Dhe duhet kuptojmë që për Italia ishte shumë avancuar në hetime, përsa kohë që ndihmon të prokurorëve të rënda tonë. Për çështjen konkrete tani që këtë po flas, nuk po flas për raste të tjera. Nuk po flas edhe për raste që kanë parë ministrave të mëparshëm drejtësisë, kur edhe pasi janë vënë në dieni të vendimit të gjykatës që thoshte që të refuzohet ekstradimi, e kanë lejuar ekstradimin. Pavarësisht se ishte kjo? Po ka ndodhur pothuajse në ministrat që kanë qenë si mund të ekstradohet pa vendim gjykate. Tashti si të ekstradohet mbas edhe ata që ju çojnë mesazhe duhet ta kuptojnë që gjithë këto dokumenta që kam unë për mënyrën se si janë kryer ekstradimin më parshme e kanë këtë gjë. Por që në momentin që janë kryer ekstradimet, asnjë ministër drejtësie mbasi ka ardhur vendimi gjykatës nuk i ka dërguar ose nuk ka kryer asnjë verifikim me asnjë lloj shkrese zyrtare në institucionet e tjera. Ka marrë vendimin gjykatës? Jo. Kjo është procedurë, po ju shpjegoj, është procedurë. Edhe zoti Alibeaj në praktikat që un kam, ka bërë të njëjtën gjë. I ka ardhur vendimi gjykatës dhe ka ekstraduar personin. Jo. Patjetër që po. Patjetër që po. Janë dokumenta të klasifikuara, por po. Një minutë. Ashtu si edhe për zoti Manjani, ashtu dhe zoti Vasili, ashtu dhe zoti, janë të gjithë ministrat që kanë qenë të gjithë të opozitës dhe PD-s dhe LSI-s kanë kryer të njëjtat veprime që kam kryer unë. Dhe unë sot, nëse ta filloja këtë procedurë nga fillimi, po me të njëjtat fakte, do të veproja po njësoj. Po me të njëjtat fakte, po me të njëjtat fakte. Po vinit ndjeni pra s'duaj. Pra, ne e sqaruam këtë pjesë, por edhe një herë, ai ka shkuar në duart e prokurorisë italiane ku dje i është dhënë masa e sigurisë, arrest, i është komunikuar masa e sigurisë arrest me burg. Po më do ta kishim mbajtur vet kur donim të zbardhnim, pse t'i japim italianëve? O zoti Feziu, jeni të sigurt që për sa kohë që ne themi për sotën, sa mos e ngatroj prapë emrin, për sotën që u lirua dhe avun fajin prokurorisë, madje avun fajin kryeministit Rama, i avun fajin qeverisë që ka kapur drejtësinë, pa diskutim që edhe në këtë rast opozita mendon që prokuroria kryeminale e rënda do të kryej një hetim më të pavarur. Nuk besoj që italianët do zgjidhin çështjet tona, drejtësia italiane. Tashti bëjmë fjalë për një çështje që është kryer dhe për një vepër penale që është kryer në të dyja ose dyshohet që është kryer në të dyja shtete. Që e ngriti si pretendim do në qoftë se është kapur drejtësia atëherë pse ne kemi besim domethënë që krimi. Po e hapet pse bëkthen debat politik, jemi vetëm argumentin për një gjë. Argumentin. Po të them arsyet se pse Nezar Seitaj, financieri bandës së Sajmir Tahirit dhe Habilajve, u degdis në Itali. Shfarë e thjeshtë. Sepse njeriu do të fliste. Sepse njeriu dinte shumë. A ketë sigur që do fliste? Dinte shumë, do të fliste, e për këtë arsye, një goj e mbyllur më shumë. Pa prova, kjo është mbyllë, kështu mbyllën dosjet.
kush e ka përgjegjësinë se ministra nuk ka parë prokurim? Kush e ka përgjegjësinë? Mandam dot. Atëherë, përgjegjësia fillon që nga Edi Rama. Po më vjen përgjegjësia ligjore. Prit pra. Ja po ta shpjegoj, Gjorgj, kush e kupton? Kapi prokurorin e përgjegjshëm. Dakor? 1. Shkarkoi prokurori i përgjithshëm të gjithë zinxhirin që do të merrej pikërisht në këtë dosje. Zonjës i ka ardhur kërkesa për të ekstraduar dosja, për të ekstraduar nga prokuroria në datë 10 janar. Kush ka qenë në datë 10 janar në kryet prokurorisë? Pyetje. Zonja ministre në këtë rast nuk bën as verifikim të burgjet. E ka aty? Mund ta pyes me një telefon drejtorin e burgjeve? Nuk shef dokumentat që ka, që i kanë kaluar, i ka firmosur vetë, çështje penale për krim të organizuar për Nezar Seitej. Ka çuar letra, e ka marr letra, i ka nënshkruar vetë. Nuk po them që s'ka dëgjuar e s'ka parë televizor, nuk po them që s'ka dëgjuar se mund të mos ketë parë as edhe komisionin e mandateve për çështjen e Sajmir Tahirit, ku ishte përfshirë edhe njeriu tjetër, Nezar Seitej. E ka pasur detyrën aty, ka pasur letrat aty. Dhe pyetja është, edhe një herë, ligji i miratuar me reformën në drejtësi nga vetë zonja, thot në qofë se ke pasur një çështje, ke një çështje penale të drejtësisë shqiptare, ke edhe një kërkes nga një autoritet, nga një shteti huaj, Italia, Alaska, këtë duash ti merë, është parësor interesi i drejtësisë shqiptare. Se kemi dhe drejtësi të reformuar, apo jo? Kush e ka të drejtën për ta vendosur? Kush e vendos firmën në këtë fund? Ministri i drejtësisë. Ai e ndan. Ai e ndan. Ikën ose rri. E dëbon ose lë aty peshkun. Ministri i drejtësisë ka firmën. Ministri i drejtësisë e ka ndarë njësoj siç e kanë ndarë të gjithë ministrat e tjerë të drejtësisë, ashtu siç parashikojnë procedurat ligjore, nuk mund të bëhet. Mañana prapë më shkruan. Do të thuaj një rast që është ekstraduar një person që ka qenë nën hetim në Shqipëri. Unë nuk mund të përmend tash të emrat dokumentave të klasifikuara dhe zoti Manjani duhet ta dinë mjaft mirë që janë me 30 vjet sekret, kështu që nuk kam ndërmend të bëj një vepër penale, i thoni zotit Manjani, por ajo që është spekuluar kaq shumë zoti Fevziu, e gjithë kjo çështje. Sot ai ndodhet në Itali. Italia do të bëjë të gjithë veprimet e timore, do ta ndihmoj Shqipërinë, do të ndihmoj dhe prokurorinë kryetëronda, do të ndihmoj dhe prokurorinë përgjithshme e cila sipas zotit Ali Bea është e kapur dhe nga Rama. Është e kapur dhe nga qeveria. Le ta lëm gjithë këtë procedurë të kryhet nga Italia, prokuroria kryetëronda të kryej të gjitha veprimet atë që ka kryer edhe me procedimin 134 Habilaj, atë që ka kryer edhe me dosjen Tahiri, ti kërkoj veprimet hetimore që janë kryer në Itali këtu në Shqipëri. Do të thënë bën reformën në drejtësinë në Shqipëri, qëllimi është ta çojmë në Itali. Po tash ju vetë thoni zoti Ali Bea që sistemi i drejtësisë është i kapur. Atëherë mos e zgjasim më por ky dokument që çka po thua i datës 19 tetor, i orës 16:30 që dëshmon arrestimin, ndalimin, fal, të Nezar Seitit i vitit 1977 nga fshati Gjorm nuk gjendet në dosjen, siç thot ministria, nuk gjendet në dosjen e ekstradimit ti, a i është ekstraduar në Itali, kush e mban përgjegjësinë, është një çështje që vazhdoi të diskutohet në Shqipëri, çështja është që Nezar Seitej është larguar nga Shqipëria drejt Italisë, prokurorët e krimeve të rënda kanë mundësi ta pyesin atje, por gjithsesi, ishte një nga personat më të rëndësishme, ose kyç, po themi për të hetuar për dosjen, ndoshta mund mos ishte, por gjithsesi ishte personat e rëndësishëm të hetimit. Ne do kalojmë në një material i cili tregon cilat kanë qenë reagimet për ekstradimin e Seitejt, përgatitur nga gazetari Ditran Laci. Do kalim në spotet publicitare, me njerë pas tyre, dy gazetarë, Artan Hoxha dhe Armand Bajramaj, do të flasim për një vrasi që ka të rënditur Tirana, këtë ditë është vrasi e Devi Kasmi, 21 vjeç, i cili u godit duke zbritur nga shpia ti, pra ndërsa u thirë në fakt që të zbriste nga shpia ti, nuk është një vrasi zakonshme, është një zinxhir vrasi që cilat ka nisur që prej prillit vitit, mos ga bojta një 4 prillit vitit 1992, kur në Tiranë u ekzekutua Gazmuça, dhe më pas një seri prej atyre që konsideroheshin të fortë dhe njerëzit problematik të Tiranës u eliminuan në harkun e 25 viteve. Pra është një vrasje që hapi si parin e sapeve të vjetra të Tiranës. Do të diskutojmë rreth 40 minuta në pjesën e dytë. Unë falenderoj zonjën Gjonaj, zotin Ali Beaj. Do të kalojmë pra sërish tek problemi i vrasjes. Ndërkohë, nesër do të shihemi sërish në një emision që lidhet me debatin shumë më të hapur për çështjen e
marrveshjes detare me Greqinë dhe marrveshjes Shqipëri-Greqinë, ndërsa misionin për armën që kishim planifikuar sot për arsye të zhvillimeve është të hënën çfarëdo që ndodhi të transmetojmë misionin e armës. Kalojmë tani te kronika për reagimet ndaj rastit së Seidaj. Materiali numër 2, regjia më njëherë pasaj ngjit më njëherë spotet publicitare. Rikthehemi me Artan Hoxhën dhe Armand Bajramin për të folur për çështjen e vrasjes së Devi Kaspit. Kush e nxori prit dhe çfarë përfaqëson kjo vrasje në një seri aktesh kriminale 25 vjeçare, një çerek shekullore. Më njëherë pas pak.